Në dalim nga çdo ditë tjetër e vitit, porti I Durrësit këtë mëngjes është zhytuar I qetë. Duket se shumë sektor e kanë dalur punën për të rifilluar pas festave. Tragedia që udhtojnë çdo ditë drejt qytetit të qinj Italisë, këtë mëngjes kanë qenë të ankoruar në port, pasi nuk kanë lundruar mbrëmjen e sentes. Po kështu ka qenë mbyllur edhe dogana, ndërsa nuk është punuar as në terminalin e kontenerëve. Qetësia ka mbizotëruar edhe në sektorin e peshkimit. Duket se normaliteti në portin më të madh në vend do të rikthehet në datën 3 janar.